أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Paqja, mëshira dhe begatita Allahu xhaleshanu qofshin mbi të gjithë ju. Gjendemi në vendbanimin Slatin të rrethinës së Tetovës, pranë xhamisë, të cilën e kemi në anën e djathtë, e cila filloi së ndërtuari në gusht të vitit 1997, ndërsa u lëshua për përdorim në Ramazanin e vitit 2003. Në anën e majtë të kësaj xhamie, këtu ku është edhe Shadëvari, ka qenë edhe xhamia e vjetër nga koha e Osmanlive, nga viti 1880. Para asaj xhamie, thuhet se ka ekzistuar edhe një xhami tjetër nga shekulli i 17, e mandej u ndërtua ajo, e pasi që u shtua numri i banorëve të këtij vendbanimi të fshatit Slatin, u paraqit nevoja për iniciativën e ndërtimit të kësaj xhamie. Kjo xhami i ka 4 kate. Në katin përdhes është Kuranoteka dhe leximorja, në anën tjetër është mësojtorja islame apo mektebi, dhe mbas është një faltore e cila përdoret për praktik për nxënësit të cilët e ndjekin besimin islam. Ndërsa faltoria është në katin e dytë, përveç faltorës kemi 2 galeri apo 2 mafile. Kjo xhami mund t'i nxjerrë të rreth 1300 xhamat, sidomos gjatë Ramazanit, kur ishin gurbetçarët këtu, u mbushete para disa viteve, kur ishte Ramazani gjatë muajit korrik apo gjatë pushimeve verore. Fshati Slatin numëron të rreth 1300 shtëpi apo familje, të rreth parafësisht 7000 banor. Para 6-7 viteve u mor iniciativë për ndërtimin e një xhamie tjetër të re në lagjen e poshtme, e kjo xhami filloi së ndërtuari në vitin 2018 dhe u lëshua në përdorim para Ramazanit të vitit 2022. Nga që u shtua numri i banorëve, u shtua interesimi, kështu që ja arritëm që t'i kemi në këtë vendbanim 2 xhami. Historikisht dihet për mbar muslimanët se xhamiet përveç janë faltore, vend adhurimi, njëkohësisht janë edhe vende ku merren iniciativa të ndryshme lidhje me mbarvajtjen e besimtarëve të sipas nevojave dhe kohës kur jetojnë. Pra, në këtë xhamin që e kemi këtu në qendër, e mban emrin Xhamia Hazreti Umer radiallahu anhu. Në leximore kemi Kuranotekën, ku ka rreth 1000 libra të sferave të ndryshme, qoftë titujve islam fetar, por gjithashtu edhe tituj shkencor. Në këtë xhami janë organizuar disa tribuna. Kur ishte Ramazani në pranverë, para disa viteve, para 2 dekadave, organizonim edhe kuize të diturisë, të shkencës, i cili kuiz u bë tradicional vite me radhë. Pra xhamiet gjithmonë, përveç që luajnë rolin e mësimbesimit, adhurimit, ibadetit ndaj Allahu xhaleshanuhu, njëkohësisht xhamiet na shërbejnë dhe kryejnë këtë funksion për organizimin jo vetëm jetës fetare, po edhe të infrastrukturës në përgjithësi. Dashur Allahu xhaleshanuhu që gjithë xhamiet të kryejnë këtë mision dhe të kemi dobi për mbarvajtjen
dhe lumturinë e kësaj bote, dhe njëkohësisht të fitojmë edhe për jetën tjetër ahiret. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatita Allahu qarë qofshin mbi të gjithë ju.